Fotot që kam sill janë të gjitha të bëra në gradisht. Do me thënë, i kam përzgjedhur, thotë mamaja ime me shoqet gjatë punës. Dhe ajo që evidentohet janë... Janë ne të vogla që, që fëmi që punonin fushave. Ndalojmë pak tu. Tu është edhe hala e Ridvanës. Êshtë dhe hala juaj këtu? Hala e Ridvanës. Qa keni që nuk në këtë foto? Ndoshta 10 vjeç. 10 vjeç. Ndoshta. Dhe më thënë që në atë konë, në konë e pushimeve, ja këshu, këto ishin pushime tona. Si punonit? Kush ishte puna që një 10 vjeçarët mund të bënte? Si që pam aty, puna me, me shat, këto kalzat e grurit, pun të ndryshme, pun që kishte Stina në atë kone pushimeve që kishim ne nga shkolla. Ju e kuptoni që ajo ishte pun? Apo ne me ziprisnim të mbaronim shkollën se e dinim që vetëm aty do, do ajo na priste, do ndimonim familje, do mernim të ardhura për familjen, do me thë nuk kishim pretendime të tjera, s'kishim fare asë një pretendim për të kaluar pushimet. Këtu jam unë e vogël, me këto robat që mi qepte mami ime dhe shfaqe e huaj, më kanë këthyre kushe disa herë nga, nga kopshti, nga qerdhja, se ishin shumë shfaqe e huaj këto robat. Jam bardhezi, po kjo ka qënë diçka pan me të kuqe. Kjo është vllai im Luriani, edhe kostumi po i qepur, i qëndisur nga duart e mamit.